aktualisht është penbajtës në këshillin e sigurimit, edhe për pak kohë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Imagjinoni Edi Ramën i cili do negocionte për të pajtuar Turqinë me Greqinë, ju kujtohet apo jo? Po. Se desh plas i lufta, imagjinoni Edi Ramën që do përsëris pajtimin e dy Gjermanive, do thënë me Serbinë dhe me Kosovën dhe do bëj Ballkanin e hapur. Imagjinoni Edi Ramën që kur shkon, kur ishte herën e fundit në Këshillin e Evropës, bajti një fjalim që u etrazoi gjithë KN si një lider i madh pa komplekse që spyeste se se deputetin e ndonjë shteti të madh apo të vogël kishte përpara dhe ky Edi Ramë, ky që vetëm vetë se thoshte jam lider global, se rajonal po e po, ja thoshte Vučić, pavarësisht se për vendimin tiptallin, ky tani u katandis që para pak ditësh të shkojë në një provincë të humbur të Italisë dhe të marrë një copë karton edhe nga asnjë politikan italian i qëndrueshëm, po nga një kryetar komune, se komuna i Kanadas, siç kemi patur ne, dhe të marrë një karton. Do të thënë, këto janë ato shenjat e qametit që thashë, dhe është vetëm fillimi.